të ishin të kuptueshme. Val, pse të jetë në një gjuhë të huaj, ndërkohë që ai është arab? Thuaj, ai është udhërrëfyes dhe shërim për besimtarët, por ata që nuk besojnë janë të shurdhur dhe të verbër, njësoj si të thireshin prej vendeve të largëta. Vërtet, ne i adham musajt librin, por rëthti pati shumë mos pajtime, dhe si kur të mos ishte vendimi i Zotit tënd i dhënë më parë për shtyrjen e gjykimit deri në ditën e Kiametit, ata që u përçan do të gjykohuashin menjëherë, me të vërtetë, ata dyshojnë thellë në këtë. Kush bën mirë, e bën për dobi të vet, e kush punon keq, punon në dëm të vet. Zoti yt nuk u bën pa drejtësi e robërve të tij. Vetëm Allahu e di se kur dhe të vi ora, kur farfruti nuk mund të dalë prej kupës së lules, dhe asë një femër nuk mund të mbetet shtatë zën, apo të lindë pa djenin e ti. Ditën kur ai, ti thëras njerëzit e tu thotë, ku janë ata zota që i quanit si orë takët e mi, ata du të përgjigjen, askush prej neshë, nuk dëshmonë sotë, Sa ta janë ortakët e tu Idhuit që ata i adhuronin më parë Nuk do t'i shgënjejnë dhe ata do ta dinë se nuk ka më shpëtim Njeriu nuk lodhet kur duke kërkuar të mirën, Por nëse e godet e keqja Ai me një herbie në dëshpërim dhe hum shpresën Nëse pas fat keqsisë Ne japim ati që të shioj nga mirësit tona, a i me siguri do të thotë. Këtë e meritoj. Unë nuk besoj se do të vi ora kiametit, por edhe nëse këthehen të zoti im, sigurisht që ai do të më japë shpërblimin më të mirë. Në të vërtet, ne do t'i njoftojmë më për atë që kanë bërë dhe do t'i bëjmë të shioj një dënim të ashpër kur njeriut i dhurojmë dhuntit tona, a i shmanget dhe në këthen kurizin, mirë po, kur atë të godet e keqja, a i lutet gjerë e gjatë. Thuaj o Muhammed, më thoni, nëse ky Kur'an është vërtet prej Allahut, dhe ju e muhoni atë, atëherë, kush është në humbje më të madhe se a që është në kundërshtim të hapur me të, Ne do të tregojmë atyre shenjat tona, në hapsira të kësore e qielore, si dhe në vetë vete, dhe sa të bëhet, plotës ishte qartë se a Kurani është e vërteta, val, a nuk të mjafton ty që zotu ytë është dëshmua si gjdo gjëje? Vërtet, ata dyshojnë në takimin me zotin e tyre, por le ta dinë, se a i ka nën kontrol qdo gjë. Surja e shura Këshillimi Me emrin e Allahut të gjithë më shirë shmit më shirë plotit Hamim Ain sin qaf Nështu Allahu i plot fuqishmi i urti, të frimozon ty o Muhammed ashtu si që i ka frimozuar edhe ata para teje. A ti i përket gjithshka që gjendet në qiej dhe gjithshka që gjendet në tok, a i është i larti i madhërishmi. Qiejt, Gati sa nuk qahan nga si për prej madhështi sa Allahut Ndërko që engjit lavdërojnë e falenderojnë Zotin e tyre Dhe kërkojnë falje për ata që janë në tokë Me të vërtet që Allahu është falësi dhe më shirë ploti Allahu është mbi këqyros mbi ata që zgjedhin mbrojtës përveçti Dërsa ti o Muhammed nuk je kujdestari të tëre Dhe kështu pra Ne të kemi shpalur ty një Kur'an në gjuhën arabe Për të paralajmëruar popullin e mekës dhe ata rëthësaj Për të paralajmëruar ata për ditën e cila dhe të vij me siguri Kur të gjithë njerëzit do të të bohen, disa në gjennetë, e disa në gjehennem. Si kur të donë të Allahu, do të kishtë e bërë të gjithë të një besimi, por a pranon në mëshirën e vetë këtë doj, kurse mohuesit nuk kanë nasë mbrojtës, asë ndihmës. Valë, a mos gjedhin ata mbrojtës tjetër përveç ati, sigurisht vetëm Allahu është mbrojtësi, a i një gjallë të vdekurit dhe është i fuqishëm për gjdo gjë. Për që farë do gjëje që ju të diskutoni, fjale e fundit i përket Allahut, kjo është Allahu, Zoti im, unë, tek a i mbështetem dhe tek a i i penduar, kryu si qeve dhe i tokës, a i ju ka dhenë bashqorte nga vetja juaj, për që shumuar, si dhe bagëti në qifte, asgjë nuk i shembole në ati, a i i dëgjon të gjitha dhe i sheh të gjitha. Tek a i janë qelesa të qiejve dhe të tokës, a i asgjeron mjetet e jetesës kuj të doj, por edhe i apakëson kuj të doj, vërtet ai është gjithdijshëm për çdo gjë. Ai ka urdhëruar për ju atë fe, të cilën ta zbuloi ty o Muhammed, dhe që pati urdhëruar për Nuhun, Ibrahimin, Musain dhe Isain duke thënë: Qëndroni në fen e drejtë dhe mos u përçani në të. Por për i dhujtarët është e rëndë ajo në të cilën po i fton ti. Allahu zgjedh për këtë fe këtë doj dhe u zon drejt saj këdo që këthehet tek aj me pendim. Si do qoftë ata, u përçan me dystyre prej smirës, vetëm pasi u erë dhe djenia, dhe si kur të mos kishte para prirë fjale e Zotit tëndë, për shtyrje në dënimit, deri në një afat të caktuar, ata do të gjykoheshin me njëherë, edhe ata që trasheguan librin më pas, dyshojnë thellë në të. Andajti, ti thiru dhe bëhu kom gullës, ashtu si që e urdhruar, mos i ndi që e pshet e tyre dhe thuaj, unë besoj qdo liber që e ka shpalur Allahu, dhe jam urdhëruar që të gjykoj drejt midis jush. Allahu e zoti unë dhe zoti juaj, vepra tona janë për ne, e vepra tuaja janë për ju, midis nesh dhe jush nuk ka kur farmos marveshje. Allahu do të natuboj të gjithëve, dhe tek kaj do të këthejemi të gjithë. Sa për ata që polemizojnë, rrëth Allahut, pasi janë përgjigjur ati, arsuetimet e tyre do të jenë të pavleshme të zoti i tyre, bi ata do të bjerë zemërimi ti e do të dënohen ashpër. Allahu është aji që e ka shpalu librin me vërtetësi dhe drejtësi, e si do të adi e ti që ndoshtë adi të e kiametit është afer, kiametin kërkojnë të shpejtojnë ata që nuk besojnë në të, kurse ata që besojnë kanë frik nga i dhe e dinë se është plotësisht i vërtet. Pa dyshim ata që kundërshtojnë për ditën e kiametit, janë në një gabim shumë të malë. Allahu është i mirë me robërit e vetë, dhe je begati ku i të dojë, a është i plotë fuqishëm dhe i pushtetëshëm. Ati që dëshiron shpërblim në jetën tjetër, ne do t'ja shtojmë atë, nërsa ati që dëshiron shpërblim në këtë jetë, ne do t'i japim prej saj, por ai nuk do të ketë piesë në jetën tjetër. A kanë ata idhuj, të cilët u kanë caktuar një fe që nuk e ka lejuar Allahu, si kur të mos kishtë e qenë fjale e vendimit të më parshëm, ata do të ishin gjykuar me një herë, për keqëbërësit është përgatitur një dënim i dhemë shëmbë. Atë ditë, ti do t'i shohësh keqëbërësit se sitë me rohen për atë që kanë fituar, ndërkohë që në dëshkimi ynë do t'i godas me siguri, ndërsa ata që kanë besuar dhe bërë vepra të mira, do të jenë në kopsët e mrekuluashme të gjenneteve, ata do të kenë të zoti tyre qëfar të duan, kjo është dhurata e madhe. Kështu i gëzon Allahu robërit e vetë, që kanë besuar dhe që kanë bërë vepra të mira, thua ju, për këtë nuk kërkoj kur farsh përblimi tjetër për jush, përveç respektit për mua për hirë të farefisnis që kemi, ati që bën vepër të mirë, ne do t'ja shtojmë shpërblimin Allahu më të vërtet është falës dhe mirë njohës. A thonë ata, a i Muhammedi, trilon gënjështra për Allahun, po të donë të Allahu, do të avullost të zemrën tënde, Allahu e shkatron të pavërtetën dhe e forcon të vërtetën me fjalët e veta, a i edimir që ka në zemrat e tyre. A i e pranon pendimin e robërve të vetë, i falë gjunahet dhe i ditë të gjitha që farë punoni ju. A i u përgjigjet lutjeve të atyre që besojnë dhe bëjnë vepra të mira e u jep edhe më te për prej dhuntisë së vetë, kurse për më do të ketë dënim të ashpër. Sikur Allahu të shton të mjetet e jetesës për robërit e vetë, ata do të mbushnin tokën me më por a i u jep me mas, sa dëshiron, sepse a i i njeh dhe i sheh mirë robërit e vetë. është a i që e zbret shiun, kur ata kanë humbur gjdo shprest dhe përhap më shiren e vetë, a i është mbrojtës i vërtetë, dhe i denjë për falënderim Një prej shenjave të ti është krijimi i qiejve dhe i tokës, dhe i qenieve të gjalla që ka shpërndarë në për to, a i është i fuqishëm ti të boj ata kur të doj. Qfar do fatë këtësie që ju godet, është si pasoja asaj që keni bërë vetë, por a i falë shumë. Në këtë tokë, ju nuk mund të shpëtoni ati, sepse veç Allahut, nuk ka tjetër mbrojtës apo ndihmës për ju. Një prej shenjave të tij janë anijet e mëdha që lundrojnë në det si malet. Nëse ai do e qetëson erën dhe ato mbesin të palëvizshme në sipërfaqen e tij detit. Këtu ka shenja për çdo kënd që është i durueshëm dhe mirënjohës ose a i mund të fundos anijet, përshka këtë gjunaheve që kanë bërë ata, si do qoftë, a i falë shumë. Leta din ata që vënë në dyshim shenjat tona, se nuk kanë ku të shmange në tonë. Zdo gjë që ju është dhën juve, është vetëm kënaqësi në jetën e kësaj bote, por shpërblimi Allahut është më i mirë dhe më i përhershëm për ata që besojnë dhe mbështeten bështeten të zoti i tyre. Të të për ata që ruhen për gjunaheve të mëdha, e më dhe që kur i zemëron dikush falin, për ata që i përgjigjen thirje së zotit të tyre, të e falin namazin regullisht dhe këshillohen për punët e veta me njëri tjetrin, për ata që ndajnë lëmosh prej asaj që u kemi dhe ne dhe për ata që kur i godet ndo një padrejtësi e madhe, i bëjnë qendres dhe marrin hak. Shpërblimi për të keqen është i njejt me atë të keqe, por atë që falë dhe pajton, e pret shpërblimi e Allahut, a i në të vërtet nuk i do të padrejtët. Por atë që përgjigjet, kur i është bërë një padrejtësi, nuk ka kur farë qërtimi ndajti, nuk ka kur farë qërtimi ndajti, qërtim ka vetëm kundër atyre që u bëjnë kesh njerëzve dhe që pa të drejtë mbjellin nga të resa në tokë, për ata ka dënim të dhemëshëm. Kushtu që duron dhe falë, ta di se në të vërtet, këto janë nga veprimet më të vyrtët shme. Për atë që Allahu e shpje në humbje, nuk kam brojtës tjetër përveçti, ti do të shohësh se si keq bërësit. Kur ta shohin dënimin, do të thonë, a ka ndonjë rrugë për të kthyer? Ti do të shohësh se si do të përballen me zjarrin të porulur nga poshtërimi dhe duke parë ti në me bisht të syrit, ata që kanë besuar do të thonë, me të vërtet që humbësit janë ata, që kanë humbër vetë vetën dhe familjen e tyre në ditën e kiametit, me të vërtet keqëbërësit do të vuajnë një dënim të përhershëm. Ata nuk do të kenë asë një mbrojtës që do t'indihmoj në vend të Allahut, për atë që Allahu e shpije në humbje, s'ka kur far rrugë shpëtimi. Për gjithju një thirje së Zotit tuaj, para se të vi dita të cilën Allahu nuk e këthen më, atë ditë, ju nuk do të keni kur far shtrehimi dhe nuk do të mund të mohoni. Nësa ata këthejnë kur rizin, dje se ne nuk të kemi dërguar ty o Muhammed si roj për ata, dhe tyra jote është vetëm që të kumtosh. Kur ne i japim njeriut të shjoj mëshirën ton, ai i gëzohet asaj, për nëse atë e godet ndë një e keqe, për shkak të asaj që kanë bërë duart e tij, atëherë ai bëhet mos mirë njohës i vërtet. I Allahu të është pushtetin bi dhe tokën. A i kryon qëfar të doj. A i dhoron vajza kuj të doj e djem kuj të doj. Disa vë u dhoron të dyja gjinit. Djem e vajza. E këtë doj e le pa fëmi. Vërtet, Ajo është i gjithdishëm dhe i fuqishëm. As një njeriu nuk i është dhënë t'i flasë Allahu, përves se me anë të frimëzimit ose pas perdes, ose me anën e një kumtu e si engjeli, të dërguar me lejen e ti, për të shpalur vëllnetin e ti. Aji me të vërtet është i lartë dhe i urtë. Dhe kështu, Ne të kemi dërguar ty shpallje me urdhrin dhe vullnetin ton. Ti më parë nuk e ke ditur se qëfar është libri e asë që është besimi. Por atë Kur'anin, ne e bëm dritë me antës e cilës ullzojmë këtë duam nga robërit tanë. Ti me të vërtetë ullzonë në rrugën e drejtë, në rrugën e Allahut të cilët i përket gjithë shka që ndodhet në qiej dhe gjithë shka që ndodhet në tokë dhe vërtet të ka Allahu këthehen të gjitha që Surja e zukhruf stolit e arta, me emrin e Allahut të gjithë më shirë shmit, më shirë plotit. Hamim Betohem në librin e qartë Në të vërtet ne e kemi shpalur Kur'anin në gjuhën arabe Për ta kuptuar jo Ajo shtene në librin kryesor leuhi bëhfodh I lartësuar dhe plot urtësi Ata tërheqim për kujtimin Kur'anin për jush nga që jeni popull i shfrenuar, e eh, sa profet u dërguam ne breznive të më parshme, por sa her që u vinte atyre ndë një profet, ata talëshin me të. Pra ndaj ne ishka të ata, edhe pse ishin më të fuqishëm se këta paganët e mekës, kështu pra është shembuli popojve të lashtë. Nëse ti i pyët ata Kush i ka kryuar qjejt dhe tokën? ata ta me siguri do të thonë, Ato i ka kryuar i plët fuqishmi dhe i gjithdishmi. A i që jo ka bërë tokën djep dhe ka kryuar për jo rrugë në të, që të arrini atje ku synoni. A i që pri qjelit zbret uj me mas, e në përmjet ti njëllë tokën e vdekur, kështu do të ngriheni edhe ju pri varreve. A i që ka kryuar qifte për shdo loj kryese, që ka bërë anije e kafsh që të shaloni, e të mbaha një fort mbi to, e pastaj t'i kujtoni dhuntit e zotit tuaj dhe të thoni, qoftë lavderuar a i që i nështroj këto për ne, se vetë ne këto nuk do të mund t'i kishim nën në pushtet dhe ne me siguri do të kthehemi te Zoti ynë. Ata i kanë quajtur si pjesë të ti, disa prej robërve të ti, me të vërtet njeri ju është mohuas i hapët. Valë, prej kryesave të veta, a i të vajza e juve t'ju ju dhuroj djemë, kur ndo njëri nga ata merë lajmin e mirë për lindjen e asaj, që ja veshin të gjithë më shirëshmit si pjesë e ti, ati i nëzihet fytyra dhe piklohet. Valë, a është ajo që rritet në stoli dhe e pa fuqishme për të kundërshtuar diçka që mund t'i vishet Allahut si pjesë e ti? Engjëjt, të cilët janë robërit e gjithë më shirëshmit, ata i bëjnë për femra, A mos valë ata kanë qenë të prani shumë gjatë krijimit të tyre? Dëshmija e tyre do të shënohet dhe ata do të përgjigjen për atë shpifje. Dhe ata thonë, si kur të kishtë e dashur i gjithë më shirëshmi, ne nuk do të kishim adhuruar ata. Ata nuk dinë asgjë për këtë, ata vetëm gënjejnë. Valë, o kemi dhënë ne atyre liber para ti Kur'anit, të cilit ata i janë përmbajtur? Jo, por ata thonë, ne i kemi gjetur etërit tanë në këtë fe, dhe ne pëndjekim po gjurë më të tyre. Po ashtu, në shdo vend që ne kemi dërguar para lajmëruës, para teje, pasani këta ati vendi thonin, ne i kemi gjetur etërit tanë në këtë fe, dhe pëndjekim po gjurë më të tyre. Gjdo i dërguar thoshte, po si kur unë t'ju kemë siel një fe, më të ndriquar se ajo e të parëve tuaj, ata thonin, ne e më hojmë mesajin për të cilën jeni dërguar. Atëherë, ne hakmere kundër atyre, pra ndaj shiko si ka qenë përfundimi i fe më Kujto kur Ibrahimi i tha të atit dhe popullit të ti, Në të vërtet unë i rej dhe skam të bëj fare me ato që adhuron ju Në vend të ati që mu ka kryuar dhe i cili du të më uzoj në rrugën e drejtë. A i e bëri këtë fjal të përhershme të pasardhësit e ti Me qëllim që ata të këthehen vazhdimisht të Allahu. Kurse unë i lash të kënaqen këta dhe etërit e tyre Er dhe sa u erdhe e vërteta Kurani dhe i dërguari që u a bërit të qarta. Por, kur u erdhe e vërteta, ata than kjo është magji dhe ne sigurisht që këtë nuk e besoj, si kur t'i kishtë e zbritur kjo Kurani dhe një njeriut të madhë prej njerit nga këta dy qytete, val, a mos janë ata që e ndajnë mëshirën e Zotit tëndë, Jemi ne ata që u andojmë njerëzve mjetet e jetesës në këtë botë, duke ingritur në shkallë disa më lartë mbi të tjerët, me qëllim që disa të shërbejnë të tjerëve, më shira e Zotit tëndë është më e mirë nga ajo që grumbullojnë ata. Dhe si kur njerëzit të mos ishin një bashkësi më huasish, ne do t'i bënim prej argjendi qatit e shtëpive të atyre, që nuk besojnë në të gjithë më shirëshmin, mandje edhe shkallët në për të cilat në gjitën, edhe dyër të shtëpive të tyre, të edhe divanet në të cilat në bështeten, dhe du të jep një mstoli prej ari, por të gjitha këto janë vetëm këna të kësa jete, kurse jeta tjetër të zotë i ytë, është për punë drejtët që ruhen nga gjunahet dhe nga dënimi e Allahut. A ti që shmanget nga këshila e të gjithë më shirëshmit, Kurani, Ne du t'ja caktojmë një djallë, Që du t'i bëhet shok i pandashëm, Në të vërtet, Djajt, I shmangin jo besimtarët nga rruga e drejt, Ndo nësa ta mendojnë, Se janë të uzuar drejt, Dhe kur të vijë, Të ne, Jo besimtari do t'i thotë Djallit që e kishtë e shok, Ah, Ah, si kur të kishtë e qenë largësia mi dismeje dhe teje, sa ajo mes lindjes e përëndimit, sa shok i keq pas keqen ti, atyre do të thuhet, nuk do t'jo bëj dobi pendimi juve sot, sepse ju u larguat nga vërteta dhe humbët. me të vërtet, ju jeni pjesëtar në dënim. Val, a mos ti do të bësh të dëgjoj i shurdhri, dhe të ullzosh të verberin dhe atë që është në humbje të qartë edhe si kur të të marrin ty ne me siguri do të hakmeremi ndaj tyre në jetën tjetër ose do të tregojmë atë qka u kemi premtuar atyre ne jemi vërtet të plot fuqishëm bita Andaj, përmbaju fort asaj që të është palur ty sepse ti në të vërtetë, je në rrugën e drejtë. Pa dyshim që Kurani është përkujtues për ty dhe popullin tëndë, e ju do të pyeteni? Pyetit të dërguarit tanë që i kemi nisur para teje, a mos kemi urdhuruar ne që të adhorohen zotat të tjerë përveç të gjithë më shirëshmit? Ne dërguam Musain me shenja tona të faraoni dhe paria e ti Dhe a i tha, un jam i dërguar i Zotit të botëve Kur a ju soldi atyre shenjat tona, ata filluan ti përqeshin ato Shdo shenjë që ne u tregonim atyre, ishte më e madhe sa ajo para parasaj Prandaj ne i dënojmë ata me ndëshkim që të ktheheshin në rrugën e drejtë Ata i thoshin Musait, o magjistar, lutju zotit tëndë për ne, ashtu si pas beselidhjes tëndë me atë, sepse ne du të këthehemi në rrug të drejtë. Por, sa po u largonim dënimin, ata e shkelnim premtimin. Dhe faraoni i thëriste popullit të vetë, o popullim, valë, a nuk më përket mua sundimi e gjiptit, dhe i këtyre lumenjve që rjedhin pran meje, a nuk shihni? Val, a nuk jam unë më i mirë se kjo i mjerë, i cili mezi mund të shprehet, përse nuk i janë dhenë ati bëllëzykë ari, përse nuk kanë ardhur bashkë me të engjit, kështu a i e mashtroj popullin e vetë, ata ju nështruan ati, sepse ishin vërtet një popull i pabindur. E kur na zemëruan, ne u hakmorëm dhe i tyre dhe i fundosëm të gjithë. Ne i bëm ata shembul dhe mësim për popullit e më vonshëm. Kur osolë si shembul i biri i merjemes i saj, populli ytë o Muhammed me njëherë nisi të qeshë, duke thënë, a janë më të mirë idhujt tanë apo ajë, Ata ta paraqesin këtë shembul vetëm për shkak se duan të hahen, sepse janë popull grindavec. Isai ishte vetëm një ropë, të cilët ne i dhuruam profeci dhe e bëm shembul për bitë e Izraelit. Si kur të duam, ne do t'jo shkatronim dhe në vendin e tuaj do të bënim engjëj që do t'jo trashëgonin në tokë. Në të vërtetë, i sa shenje e orës së kiametit, në ardhjën e të cilës mos dysho një kur se si, pra ndiqë më një mua, kjo është rruga e drejtë. Le të mos ju shmoan kurse se si djalli, a e është vërtet armi ku ju e i hapët, e kur i sa soli prova të qarta, tha, ju kam sielur të sinë, profetësinë, dhe do t'ju shpjegoj disa gjëra për të cilat nuk po pajtoheni, andaj friksojën Allahut dhe bind muni mua. Pa dyshim, Allahu është zoti im dhe zoti juaj, andaj adhuroni vetëm atë, kjo është rruga e drejtë. E me gjithatë, sekte të ndryshme, patën kundërshtimi dystyre, mjera ata që kanë bërë pa drejtësi, për dënimin e ditës së dhëmshme a mos presin ata diçka tjetër përveç orës së kiametit që do të vi pa mas e pandjer ndjer fare atë ditë miq do të bëhen armiq të njëri tjetrit përveç të drejtëve që e kanë pasur frikë Allahun Allahu do të thotë o robërit e mi por ju sot nuk ka frikë, dhe as që do të pikloheni ju që keni besuar shpalljet tona dhe keni qenë musliman, hyni në gjennet të gëzuar, ju dhe bashortet tua ja. Ku do t'jo shërbehet me pjata dhe gota prej ari, aty do të ketë shfarë që do i shpirti dhe gjithë shka që ta këna syrin dhe atje do të qëndroni për gjithmonë. Ja, kjo është gjenneti që ju është dhënë në trashëgim, për ata që keni bërë, aty do të keni fruta të shumë llojshme, prej të cilave do të hani, sa për punën mbrapshtët, padyshim që ata do të qëndrojnë për herë në dënimin e xhehenemit. Ai dënim nuk do të lehtësohet atyre e kur farë shprese për shpëtim nuk do të kenë. Ne atyre nuk u bëm bon pa drejtësi, por ata vet i bën keqë vetë vetës ata do të tharrasin o Malik më mirë dhe të na vdes Zoti yt ndërsa ai do të thot ju do të qëndroni për her aty tashmë ne ju kemi sjell të vërtetën por shumica prej jush e urren të vërtetën nëse ata kurdisin kurthe edhe ne do të ngrem kurthe vallë A mos kujtojnë ata se ne nuk i dëgjojmë fjalet e tyre tinzare dhe bisedat e tyre të fshehta, pa dyshim ne dëgjojmë, dërsa të dërguarit tan engjëj që janë pranë tyre shënojnë. Thua ju o Muhammed, si kur i gjithë më shirshmi të kishte e birë, unë do të isha i pari që do të adhuroj atë. Qofti lartësuar zoti qjejve dhe i tokës, zoti i fronit, nga e qëfar i veshin ati. Lëri ata të flasin më dhe le të argëtohen dheri sa të takojnë ditën që o shpremtuar. A është i vetë mi zot i vërtet në qiel dhe i vetë mi zot i vërtet në tokë. A është i urtë dhe i gjithdishëm. Qofti lartësuar në lavdi a të cilit i përket pushteti i qiejve dhe i tokës dhe gjithë që gjendet me styre. Vetëm a ka djeni mbi orën e kiametit dhe tek a do të ktheheni. Ata që u adhuruan në vend të Allahut, nuk do të mund të ndërmjetësojnë për askënd, përveç atyre që dëshmuan për të vërtetën dhe e din mirë se si s'ka zot tjetër të vërtetëve që Allahut nëse i pyet ata se kush i ka krijuar, me siguri që ata do të thonë Allahu. atëherë përse largohen prej tij? I dërguar i thot: O Zoti im, ky është një popull që nuk beson. Largohu prej tyre o Muhammed dhe thuaju paqe. Po ata së shpejti do të marrin veshë. Surja e du tymi, me, me emrin e Allahut të gjithë më shirëshmit, më shirëplotit. Hamim Betohem në librin e qartë, ne zbritëm Kur'anin në një natë të bekuar, vërtet ne gjithmon kemi qenë paralajmëruas. Natë natë të zbritjes së Kur'anit, vendoset çdo punë e urt me urdhrin ton ne gjithmonë kemi nisur të dërguar si mëshirë prej Zotit tënd me të vërtet ai i dëgjon të gjitha dhe i di të gjitha ai është Zoti i qiejve i tokës dhe i gjithë shkaja që gjendet midis tyre nëse besoni me bindje s'ka zot tjetër të vërtet përveç ati, a i e pjetën dhe shkakton vdekjen, a është zoti juaj dhe zoti i të parëve tuaj të lashtë, por ata argëtohen duke dyshuar. Andaj ti prita atë ditë, kur qieli do të lëshoj tëm të, të qartë, që do t'i mbuloj njerëzit e do të thuhet kjo është dënim i dhemshëm. Mohuesit do të thonë, o Zoti i ynë, liro na prej dënimit. Ne tashmë besojmë. E si mund të përfitojnë ata nga këshilla? Ndërkohë që më parë atyre u pat ardhur një i dërguar me shpjegime të qarta, e ata i kthyen shpinën duke thënë: "Ai është një i çmendur, i mësuar nga të tjerët. Edhe si kur t'ju lirojmë nga dënimi pak ko, ju me siguri do të ktheheni në mos besim, ditën kur do t'im bërthejmë ata me forcen më të madhe, ne do të hakmeremi. Për para tyre, ne vumë në sprov popullin e faraonit, kur u pat ardhur i dërguar i fisnik, i cili u tha Më sëllë një robërit e Allahut, sepse unë jam për ju një i dërguar i besuar. Dhe mos u madhëroni mbi Allahun, sepse unë po ju sjellë provë të qartë. Unë kërkojmë bështetje në Zotin tim dhe Zotin tuaj që të mos më vrisni me gurë, nëse nuk më besoni, atëherë largohu një prej meje dhe a i ullot zotit të vetë, kjo është vërtet një popull keqëbërës, Allahu i tha, etës bashkë me robërit e minatën, sepse ata do t'ju ndjekin, lërë një pas detin e hapur, sa ata me siguri do të fundosen si ushtri. Eh, sa, e sa kopshte dhe burime ilanë ata, sa ara të mbjela dhe ndërtesa fisnike, dhe sa begati në të cilat kënaqëshin. kështu ne u alam trashëgjim ato një populli tjetër. Nuk i vajtoj ata as qieli, as toka, as nuk ju jo dha afat atyre, ne i ishpëtuam bite Izraelit nga dënimi poshtërues prej faraonit që ishte tiran, njeri që kalon të gjdo kufi, të së keqes. Ne i ata, me qëllim bi popujt e tjerë, ta sa i kohë, dhe u dham shenja në të cilat ka sprova të qarta, e me gjithat, jo besimtarët thonë. Ekziston vetëm vdekja jo në parë, ne nuk do të rinjallemi, Në i risil një pra të parët tanë, nëse thoni të vërtetën, a janë këta më të mirë se populli i tubë bas, apo ata paratyre, ne ishkatrua më ta, sepse ishin vërtet punë mbrapsht. Ne nuk i kemi kriuar qiejt, tokën dhe qëpar gjendet midis tyre për të zbavitur, ne i kemi kriuar ato me qëllim të plot, por shumica e tyre nuk e din. Me të vërtet, dita e gjykimit, është e caktuar për të gjithë ata. atë ditë, i afërmi nuk mund të ndihmoj as pak të afërmin, as ata vetë nuk do të ndihmoj kush, me përjashtim të atyre që i ka mëshiruar Allahu. A i është vërtet i plot fuqishëm dhe mëshir plot. Pema zë kumit, do të jetu shqimi gjunahqarit, si të të një shkrir, ajo do të vloj në barkun e ti, ashtu si vlon uj i nëzhet, e njëjve do të thuhet, rëmbejin i atë dhe qojin në mes të zjarit flakërues. Pastaj, për dënim, hithnim bi kokën e ti uj të valuar duke i thënë, shioj e këtë, o njëri fuqishëm dhe fisnik, ja kjo është dënimi për të cilin ju dyshonitë punë në drejtët, me të vërtet, do të jenë në vend të sigurt, midi skopështeve dhe burimeve, të veshur në pet kamëndafshit të hola dhe armach të ullur për bal njëri tjetrit. Po, kështu do të jetë, dhe ne do t'i martojmë ata me hyri si bukura. Aty do të kërkojnë qfar do frutash që të dëshirojnë e do të jenë të sigurt atje nuk do ta provojnë më vdekjen përveç vdekjes së parë dhe ai do t'i shpëtojë prej dënimit të zjarrit flakërues. Kjo do të jetë dhunti prej Zotit tënd. Kjo është më madhështore. Ne e kemi bërë të lehtë Kur'anin në gjuhën tënde që ata të mund të marrin këshilla. Andaj ti prit se dha ata vetë po presin. Surja, El elgjathia, e gjunjëzuara, me emrin e Allahut të gjithë më shirë shmit, më shirë plotit. Hamim Ky liber është palur pre Allahut të plot fuqishmit dhe të urtit. Me të vërtet, në qiej dhe në tok, ka shenja për ata që besojnë. Edhe në kryimin tuaj, dhe të kafshëve të shpërndara në tokë, ka shenja për besimtarët e bindur. Edhe në ndërimin e natës dhe të ditës, edhe në ujën që Allahu e zbret nga qieli, duke gjallëruar në përmjet ti tokën e shkretuar, edhe në ndërimin e erarave, ka shenja për njerëzit që mendojnë. Këto janë shpaljet e Allahut, të cilat ne i t'i tregojmë ty më tërë të vërtetën, atëherë në qfar fjallështë të tjera do të besojnë ata, nëse mohojnë Allahun dhe shenjat e ti. Mjerë Gjunahqari gë një shtarë, a i dëgjën shpaldjet e Allahut që i ledzohen, e përsëri ngulmon në mëndje mëllësi, si kur nuk i ka dëgjuar ato, jepi lajmin për dënim të dhemshëm. E kur merë vesh diçka nga shpaljet tona, a i përqesh, për njerëz të til, do të ketë dënim po shtëruas. Para tyre është gjehenemi, dhe nuk do të vi në ndihim asgjë nga ato që kanë fituar, apo nga ata idhuj që i kanë marë për mbrojtës në vend të Allahut, ata i pret mundim i madh. Ky Kur'an është udhërrëfyes në rrugën e drejtë. Ata që nuk besojnë shpalljet e Zotit të tyre, do të vuajnë një mundim të madh të dhëmshëm. Allahu është ai që ka nështruar për ju detin që në për të me urdhënin e ti, të lundrojnë anijet për të kërkuar dhuntit e ti, dhe që ju të jeni mirë njohës. A i ka vënë në shërbimin tuaj, që ka gjendet në qiej dhe në tokë, të gjitha janë prej ti, me të vërtet, në këto ka shenja për njerëzit që mendojnë. Thuaj u besimtarëve, që ti falin ata që nuk shpresojnë në ditët e Allahut, kështu që a i të shpërblej gjdo popullë, si pas veprave të veta kush bën mirë e ka për vete e kush bën keq e bën kundër vetes e në fund do të ktheheni të gjithë te Zoti juaj ne u dham bibëve të Izraelit librin pushtetin dhe profecin ne i begatuam ata me gjëra të mira dhe i ngritëm mbi të gjithë popujt e tjerë të asaj kohe gjithashtu ne u dham udhëzime të qarta mbi besimin por ata u përçanë. Atëherë kur u erdhi dituria, pas i patën smirë në mes tëre, Zotë ytë me siguri do t'i gjykoj ata në ditën e kiametit për kundërshtit që patën. Dhe tani, ne të kemi vendosur ty në rrugën e drejt të fesë, Andaj ndi që atë dhe mos shko pas dëshirave të atyre që nuk dinë ata nuk mund të të mbrojnë as pak nga zemërimi i Allahut. Pa dyshim, keqë kanë për mbrojtës njëri tjetrin, kurse Allahu është mbrojtës i atyre që i friksohen ati e që ruhen nga gjynahet. Ki Kur'an është të reguës i qartë, u dhe rëfyës dhe më shirë për njerëzit që kanë besim të patundur. A mos mendojnë ata që bëjnë vepra të këqia se ne do t'i bëjmë të njëjt me ata që kanë besuar dhe që kanë bërë vepra të mira, se jeta dhe vdekja tyre do të jetë e njëjt, sa këtë që gjykojnë ata. Allahu i kryoj që jetë dhe tokën me qëllim të plotë, në mënyrë që shdo njeri të jetë i shpërblujer për atë që ka punuar, e askujt nuk do t'i bëhet pa drejtësi. Mendo pakë, kush përveç Allahut mund të auzoj atë njeri, që dëshirat e veta i ka bërë zot, atë njeri të cilin Allahu, duke e njërë për të til, e ka shpën në humbje, duke i ja avullosër dëgjimin dhe zemrën, e duke i vën për dhe parasyve të ti. A nuk po mërë një vesh? A ta thonë, nuk ka tjetër veç jetës së kësaj bote, vdesi me jetojmë, dhe vetëm koha na shkatron. Ata nuk kanë kur farë djenije për këtë, ata vetëm ha me ashtu. Kur atyre u ledzohen shpaljet tona të qarta, argumenti i tyre i vetëm është, rinjallni të parët tanë nëse thoni të vërtetën. Thua ju, Allahu ju ajep jetën, pasta ju bën të vdisni, e mandej do t'ju të, të në ditën e kiametit, e për këtë nuk ka kur farë dyshimi, por shumisa e njerëzve nuk e din. E ja Allahut është pushteti qjejve dhe i tokës, e kur të arri ora kiametit, atë dit më huosit do të humbasin. Atëherë, të gjithë popujt, do të isho të gjynjuzuar, zdo popull do të thirët në librin e vetë, e do të i thuet, sot, do të shpërbleheni për atë që keni bërë. Kjo është libri yn, që do t'ju tregoj të, të vërtetën, ne i kemi urdhuruar e njët, që të shkruajnë të gjitha që keni bërë, përsa u përket atyre që kanë besuar, dhe kanë bërëve pra të mira, ata do t'i pranoj zoti t'yre në mëshirën e vetë, kjo është fitorja e lavdishme. Ndërsa më huazve, Do të thuet, val, a nuk ju janë lezuar shpalje të mija, por ju shfaqet me ndje ndjemalsi dhe u bët njerës të këqi. Dhe kur juve ju thuhej, premtimi Allahut është i vërtet, ora e kiametit pa dyshim që do të vi, ju thoshit. Ne nuk e dim që është ora e kiametit. Ne mendojmë së është vetëm një hamendje, pra ndaj nuk jemi të bindur. Natyrisht, atyre do të dalin në shesh të këqia që kanë bërë. Ne sot po ju braktisim në harres. Ashtu si që keni haruar ju takimin e kësaj dite, vend juaj është zjarri dhe për ju nuk ka kur farndihmësi. Këtë dënim ju erdhin nga që i përqeshnit shpaljet e Allahut dhe u mashtruat nga jetë e kësaj bote. A të ditë ata nuk do të nzirën nga zjarri, e nuk do të pranohet prej tyre asë një arsuetim. Falenderimi për ketë vetëm Allahut, Zotit të qjejve dhe Zotit të tokës, Zotit të gjithsis, ati i përket ketë e tërma ushtia në qjej dhe në tokë, ايش دي plot فوچيشمي و يورتي سوريا الاحقاف